të ngjatjeta të nderuar dëgjues. Ju mirëpresim sot në një udhëtim tërheqës për të zbuluar gjithçka rreth vlerave të mrekullueshme të bajameve në një dietë të shëndetshme. Përpara se të hedhim një vështrim në këtë bindë të shëndetshme, le të eksplorojmë thellësisht historinë dhe kuptimin kulturor të bajameve. Bajamet kanë një histori të pasur dhe një kuptim kulturor të thellë në shumë civilizime. Në të kaluarën e lashtë, ato konsideroheshin simboli fuqisë, shëndetit dhe jetëgjatësisë. Sumerianët, egjiptianët dhe kinezët i vlerësonin bajamat si një dhuratë të çmuar dhe të fuqishme nga natyra. Ky kontekst historik na jep një perspektivë më të thellë për lidhjen tonë me këtë superushim, duke treguar se si ato kanë qenë pjesë e trashëgimisë kulturore dhe ushimit të njerëzimit në përshekuj. Tani, le të kalohet te aspekti shëndetësor i bajameve. Hulumtimet shkencore kanë konfirmuar se bajamat janë burime të pasura të proteinave, yndyrnave të shëndetshme dhe mineraleve si magneziumi dhe kalciumi. Një raport i Institutit Kombëtar të Shëndetit në SHBA zbulon se konsumi i bajameve është i lidhur me një rrezik më të ulët të sëmundjeve kardiovaskulare. Studimet kanë treguar gjithashtu se personat që konsumojnë rregullisht bajame kanë një rrezik më të ulët për zhvillimin e diabetit të llojit 2. Për të bërë këtë histori më thelbësore, le të hedhim një vështrim në një histori reale. Një person pas një infarkti, i cili ka ndryshuar radikalisht dietën e tij duke përfshirë bajamat si një pjesë të rëndësishme, ka përjetuar përmirësime të mëdha në shëndetin e tij dhe një ndjesi të përgjithshme të mirëqenies. Këto histori personale na inkurajojnë të kuptojmë thellësisht potencialin shërues të kësaj bime të shëndetshme. Për të përfunduar, le të ofrojmë disa këshilla praktike për të përfshirë më shumë bajame në dietën tuaj, duke i shtuar ato në frutat e pjekura, perimet e grire, ose si pjesë e kokrave të yndyrshme të shëndetshme. Një shijim i shijshëm dhe një pasuri e vërtet ushqimore. Nëse jeni të gatshëm për një jetë më të shëndetshme, filloni sot duke inkurajuar konsumin e bajameve. Faleminderit që u bashkëngjitët këtij udhëtimi të shëndetshëm. Të tërheqim një perspektivë më të thellë për lidhjen tonë me këtë ushqim të mrekullueshëm është fryti një udhëtimi të hollësishëm dhe të pasur në histori dhe shkencë. Gëzuar shëndet dhe lumturi. Ju presim në udhëtimin tjetër.